Në qytetin e Fierit ditën e sotme është çelur panajiri i punës dhe aftësive, ku pjesëmarrëse janë 50 kompani rajonale të cilat do të shpallin 1800 vende të reja pune. Biznese të rëndësishme rajonale nga sektori bankar, turizëm, hoteleri, kulinari, farmaceutike, ndërtime tjerë janë bërë pjesë e panajirit. Kjo është një traditë shumë vjeçare e nisur nga Tirana dhe e shtrirë në të gjitha qarqet e vendit. Në këtë panajir gjithashtu prezantohet platforma e punësimit online puna.gov.al, ku çdo qytetar mund të aplikojë edhe nga shtëpia dhe mund të vihet në kontakt me punëdhënësin. Aktualisht në portalin e punësimit janë mbi 5500 vende të lira pune që publikohen çdo muaj dhe mundësitë e punësimit janë të shumta. Shkollat dhe qendrat e formimit profesional gjithashtu janë pjesë e panajirit dhe nxënësit në prag diplomimi mund të gjejnë punë në specialitetet e tyre. Neve më shumë promovojmë qendrën e formimit profesional publik Fier, që të gjithë qytetarët, të gjithë njerëzit e interesuar, grupet e interesit, që duan që të specializohen në një zanat, të vinë te qendra e formimit dhe të bëjnë zanatçinj me qëllim që të punësohen duke hapur subjekte private, duke u vetë punësuar, ose duke punësuar dhe në kompani të ndryshme, qofshin private, qofshin dhe publike. Të gjithë ata kursantë dhe kursante që kanë ardhur dhe janë regjistruar dhe janë trajnuar dhe kanë marrë një certifikat për një specialitet caktuar, një pjesë e madhe atyre janë punësuar në tregun e punës, qoftë tregun e punës vendas, rajonal, po edhe jashtë. Janë shumë të kërkuara, cilat gjenden në gjitha bizneset që janë pranishme në panajir, po jo vetëm siç e theksova, këto vende janë të publikuara online dhe në portalin e punësimit dhe aftësive, ku çdo qytetar mund të vijë në kontakt, mund të informohet, mund të aplikojë dhe do i ftoja të gjithë pas këtij panajirit paraqiten dhe të jenë aktivisht në kërkim të një pune dhe përmes zyrës punës, i cili është i shtrirë në qytetin e Fierit, po gjithashtu edhe në bashkitë e tjera të qarkut Fier. Gjithashtu, ky panajir mundëson të rinjve të projektojnë të ardhmen pasi të zotërojnë një profesion.